Gëzuar Olgesa. Gëzuar Jonida. Gëzuar të gjithve që po na ndjekin në Suare edhe këtë të mërkur në Top Channel. Mirë se erdhët. Edhe sot do të ketë një fest në shtëpi, por sigurisht si çdo të mërkur tjetër, festa sot do të jetë e veçantë. Do të jetë e veçantë sepse e gjithë shtëpia do të jetë mbushur me vajza të cilat përveç bukurisë së tyre kanë me vete dhe do ta sjellin sigurisht në këtë shtëpi, në këtë fest, edhe gjithë forcën e tyre. Janë vajza të arritura në karrierë, por kanë një element shumë të rëndësishëm që na bën bashkë edhe mua dhe Orgesën, nuk e di a kemi të njëjtin element me çunat, po besoj me pjesën më të madhe po. Ato janë bërë nëna, edhe kanë fëmijë të vegjël. Edhe kjo është një sipërmarrje shumë e madhe, shumë e rëndësishme që ne në një farë mënyrë do të na bëj bashkë. Do të kemi edhe shumë surpriza për njërin prej tyre që shumë shpejt do të bëhet nënë, edhe është emocion shumë i madh. Ti ke plan për të tretë? Atëherë, për gjithë ata që më pyesin kur do të bësh një fëmijë të tretë, se pyesin jo, dhe për jo. Të tretë, se për të dytë e di, domethënë. Më pyesin vazhdimisht në fakt, po momentalisht jam shumë mirë kështu. Të... Si jo, ti jo the edhe për të dytin. Atëherë nuk i dihet. Okej, okay, nuk i dihet. Çuna? Un kam pas për jo, për Orgesën kisha një pyetje, domethënë nuk e di si të gjët, po çfarë do bësh kur të rritesh ti Orgesa? Kur të rritet e ke fjalën shumë simpatik, janë shumë simpatik, janë shumë simpatik. Ajde, po si gjatë diko bend. Orgesa sot është veshur shumë bukur, edhe ka veshur një fustan kështu si Kendall Jenner. Po, e vërtet është, pse mos ta pranojmë? Fustani është absolutisht si i saj, me ndryshim të vogël, Kendall është një çik më 5 cm më gjatë, po pak rëndsi ka. Kendall nuk këndon si ty dhe nuk ka zërin tënd. Kështu që ti tani do të fillosh të këndosh, edhe çuna do të shoqërojnë si çdo mbrëmje tjetër. Kënga e parë që kemi përzgjedhur është një këngë shumë e bukur që kur të kujton prindërimin, po themi, ose marrëdhënien që kanë sidomos gocat me babin e tyre, është një kimi edhe diçka e pashpjegueshme ndonjëherë sepse gocat kemi baba të gjithë të simpatiko bend, të ngrej dorën kush është babi dhe kush nuk është. Okej. Vetëm ato po mundojnë. Janë të tre me goca, janë të tre me goca. A, të tre baba gocash. Dhe këtë këngë Robbie Williams e ka shkruar për vajzën e tij Theodora Rose, që kur lindi i jep këshilla që ti kur të rritesh do të takosh shumë të njerëz të panjohur, do të bëjnë shumë keq, por ti mos u avar atyre, ec në rrugën tënde. Okay. Dhe bëj atë në mënyrën më të thjeshtë dhe më të lehtë. Për gjithë mesazhin që ka kënga, për festën që sapo ka filluar dhe për Orgesën dhe Simpatico Band. Vajzat që do të mbidhemi këtë mbrëmje jemi mama, ajo që do të bëhet mama së shpejti do të bëhet mama e një goce, por ajo që do të vi tani, që mund ta përshkruaj si një nga vajzat më të ëmbla të ekranit, ka një vit e pak që është bërë mama e një djali. Dhe ka shumë ndryshime për të përgëzuar në jetën e saj, unë jam shumë e kënaqur që do të pi një gotë verë këtë mbrëmje në Suare. E presim? Mirë se erdhe, zemër. Mirë se gjej. Kënaqësi, muzika dëgjoj që në katin e parë. E mirë, çunat në fakt gjithë pallati janë kohë gjithmonë për këtë, po kam përshtypjen që do t'ua bëjmë një ftesë që të vinë të kalojnë ndonjëherë nga shtëpia dhe të kënaqen. Që ngjeni vënuar. Të lutem do t'i sjellësh Jones një gotë verë, një roze të këndshme nga Alejandro si çdo mbrëmje tjetër, të pyes fillimisht, domethënë ulur e ato. Okay. Del netve?
apo kjo e suares është për jashtim këto kohë? Tani që e bërë mami. Okej, unë nuk mendoj që jeta duhet këtë receta, edhe këto recetat të na ndjekin edhe kur bëhemi mama, kështu që bashkë me bashkëshortin i kemi dalë jashtë këtyre kornizave. Do me thonë bëni jetë natë. Të tipit bëjmë, normalisht jo si më herët, sepse edhe si kur të kemi të gjithë komoditetin e botës edhe... Gëzuar, Jona, gëzuar. Mirë se na erdha. Për gjërat mira. E mirë? E mirë. E mirë, mirë. Ne na pëlqen shumë, mund themi edhe e shkëlqyer. Okej, do të thotë. Apo duhet ta bëja siç e bëjnë në televizion, pa e pirë akoma, shumë e mirë. Shumë e mirë, shumë e mirë. Do me thonë ju bëni jetë nate. Dhe nuk e keni privuar veten nga jeta e mëpashme tani që jeni bërë prindër. Ja lejojmë vetes her pas here të shijojmë edhe momentet tona, edhe një gotë, edhe të dalim edhe. Për Franklin e kuptoj se kam parasysh gjithë bashkëshortët, gjithë prindit meshkuj. Po për ty si është? E ke mendje në shtëpi te djali kur del? Absolutisht po, po kjo ishte kam përshtypjen më shumë egzageruar në muajt e parë të ditë lindjes, absolutisht si një gjë shumë e re për mua, të cilën doja ta shijoja në çdo frymarrje, se më dukej sikur çdo ditë bënte diçka të re, edhe unë duhet isha aty për të qenë dëshmitare, se ndryshe do fajsoja veten në të kundërt. Po tani kam kuptuar që ky është ritmi i jetës, edhe normalisht do të jesh në punë, dikush tjetër do të jetë absolutisht. Un do të duhet të ndjek veten time për të qenë më pas edhe një model i mirë për të në fund të ditës. Tani ti u shkëputën nga televizioni gjatë kohës që ishe shtatzan. Po. Basi Rajden. Donë se unë kam bërë televizion deri në muajnë e 6 shtatzanis. Deri në muajnë e 6 të shtatzanis, ishën të vështira ato 6 muajnë në televizion ishin, edhe me sikletet të shtatzanis? Me sikletet të shtatzanis, se unë nuk pata luksin që mos të kem siklete muajt e parë, edhe me ato siklete ja kalova edhe muajt e parë shtatzanis. Po tani që Rajden është bërë një 10 që pak, 13 muaj. Yes. Dhe me thënë, ti nuk është se ke më plane. E di të thash yes tani, sepse dëgjojmë gjithë kohës kukla në anglisht, edhe është kështu, është bërë formë komunikimi, po, shisa keqja e ka pa vete. Dhe me të qëfar dëgjoni më së shumë ti? I keni arritur te Johnny Johnny Yes Papa? Po, po, e keni galuar Johnny Johnny Yes Papa. Tani, në fakt, jemi të fiksuar shumë e kafshët. A i është shumë i apasionuar në bas kafshëve, kam përshtypjen jo vetëm Rajdeni, po... Okej. Okay. Të gjitha ka Baby ja, Shark, ja. Johnny Johnny Yes Papa. Okej. Okay, edhe... Wheels on the Bus. Janë këngët tona të preferuara këto kora. Absolutisht, absolutisht. Kur dikush më pyet për playlistën, tani më kam një rang të gjerë këngësh për t'i ofruar edhe I këndon ti? I këndoj. I këndon bashkë me Rajden? Po, po, pa tjetër. Ne i nisim gjeset tona në fakt me muzikë, kam përshtypjen si gjitha mamat bëjnë, teksa bëjnë rutinën e mëgjesit, e gjenë edhe një formë edhe shpërqëndrimi për fëmijet, po edhe një loj atmosferë është këtër një rutinë e bukur për familjen të. Tani, shkëputja nga televizioni, u bë goxha ko, ka gjëra shumë të rëndësishme në jetën tënde që nga hera e fundit që ti ke qenë në ekran me projektet e tua, të mungon? Më mungon në fakt sepse ajo ishte për ditëshmëria ime, do me thënë për inercina ndodhë që të na mungojnë element që ishin këthyër tashmë në për ditëshmëri, kështu që do ishte absolutisht hipokrite dhe e pashmangshme të ndodhë të ndryshe, po jam shumë e përmbushur me sinceritet në aspektet të tjera, saj që nuk rri dhe reflektoj gjatë në lidhje me mungesën në televizion. Apo tabuash mungesën në televizion? Aspak, me sinceritet, pas e unë mendoj këtë gjë që përgjithsisht ka njerëz në televizion që e kanë rritë tur egon e tyre personale dhe profesionale në të dhe nuk bëjnë dot për te habitati televizionit. Ndonëse unë erdha e vogël në televizion, mendoj që... Ti ke dalë për erdhë parë 6 vjeç në ekran, në? O, zot, po këtu kanë qenë... unë kam qenë gjithë një fëmi aktiv shumë edhe një fëmi që ka marrë gjithë një vëmëndje në rrethin e shkollës të kopshtit e kështu me radhë, kështu që isha në grupin atyre kalamajve që u quan... Që ndilnin të parët. Po, që shkuan edhe të evidentoheshin atje. Kështu që në këtë sens nuk kam qenë nga ata njerëz që ushqeheshin nga televizioni dhe ushqenin egon e tyre personale dhe profesionale në këtë drejtim. Ndaj edhe nuk e se më ka munguar fort. Për më tepër që un jam shumë fanatike e produktit edhe e kontentit, që do të thotë çdo gjë në televizion ka një cikël, edhe ndoshta në televizion më shumë se në çdo vend tjetër, cikli është pak i shkurtër, kështu që konsumojnë gjëra shpejt. Absolutisht, duke u konsumuar shpejt ti do të duhash të kesh kohën tënde për të ripërtërirë dhe për të ardhur në një tjetër formë, ndoshta më e rritur, ndoshta më profesionale, edhe për të servirur diçka më të mirë dhe më të bukur për publikun. Kjo do të thotë që ti në kohën
kohën tënde të lirë, domethënë apo që s'ka qenë dhaj që lirë. Okej, okay, na ishte në kry... okay. të lirë që të ngelet me gjithë angazhimet për cilat edhe do të flasim. Mendon aty diku edhe për ndonjë projekt që do të rikthente në televizion me gjithë të kontentin e kuruar që do ta sillte jonën më të rritur më ndryshe? Absolutisht. Prej kohësh e kam një ide, mendoj që kam një ide të mirë, po si natyrë perfeksioniste që jam, nuk besoj fort tek idetë mia pa i bërë të qarta gjërat. Të tipit jam, duhet shumë ti implementoj ato gjërat mirë, ti skicoj mirë derisa të vitë ai që është produkti final. Po mendoj që kam një ide të mirë. Që është kur e mendon ti për shembull që mund të realizohet? Sa kohë do për jonën një projekt të piqet edhe të jetë gati për të implementuar? Unë jam njëri surprizash, ëh, se nuk besoja që isha e tillë, po jeta më ka vërtetuar të kundërtën. Me sinqeritet, nuk kam bërë plane se më kanë ardhur kështu përpara në fytyrë, edhe Zoti për fatin tim të mirë ka bërë ca surpriza edhe ca lojra të mira me mua. Kështu që atëherë kur un kam thënë që s'do bëhet asgjë, janë bërë shumë gjëra dhe atëherë kur un kam bërtitur me të madhe që do të bëj shumë gjëra, atëherë dolën pengesat më të mëdha që gjërat e mia mos të bëheshin. Për shembull, kur është ky moment që ti kishe bërtitur që do të bëje shumë gjëra dhe nuk u bën? Jo, ky ka qenë me veten time, në fakt un përpara se të vija në Top kisha dy eksperjenca të mëparshme në televizion, teksa kam prezantuar supermodelin, dhe në momentin që unë doja që t'isha në televizion, të tipit kam trokitur në shumë dyer, kam bërë prova, edhe në radio po ashtu, më kanë bërë një trajnim prej 3 muajsh, edhe në fund më thanë që ti nuk je për këtu gjëre të këti tipi, e doja shumë atë gjën. Thot dikush që punon në radio. Ke zërin me vërtet shumë të mirë. Kështu që pse mos ta kesh edhe një projekt të ardhshëm në radio? A thua, o zot. Ta dëgjojnë ata që kanë thënë që nuk bën për këtë. Dëgjojeni, të gjithë, Jona e ka zërin shumë të mirë. A pa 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 pa. Në fakt nuk jam natyrë që mbaj mëri, mllëfe, edhe mendoj që kjo ka ardhur më shumë me kalimin e kohës, sa më shumë jam përmbushur unë jetë, sa më e lumtur edhe e rrethuar nga gjëra të mira, si nga ana personale dhe nga ana punës, akoma më shumë i kam lënë gjërat që të shkojnë, kështu që ju flet të gjithë këtyre njerëzve që të kanë mërzitur dhe zhgënjur. Po. Për shembull, nëse i takon, ku takohemi ne më shpesh? Në për evente apo në për aktivitet? Ju flet. Po po. Është në natyrën time, kam shumë të vështirë. Ndonjëherë ka patur disa periudha që bëja kështu prova me veten se si do ballafaqohesha me këto njerëzit, po më shkonte dëm, të tipit në fund të ditës nuk bëhesha dot një njerëz tjetër që nuk isha. Unë kisha një frikë në fakt nga televizioni, se s'dua të ndërpres mendimin. Jo, jo. Në fakt njerëzit që e shohin për te ekranit, se nuk dua të jem negative as pak, po shohin këtë fasadën e bukur, brenda ka peripecitë, vështirësitë e veta kështu me radhë. Unë kisha një frikë të madhe mos më tjetërsonte, mos më bënte një njerëz pa skrupuj, një njerëz që nuk ndjente mendje madhe, jo, po një njerëz që nuk ishte aftë më të përjetonte emocione. Unë do të them, nuk doja që të arrija në pikën që të mos përjetoja unë më emocione si njerëz, se ambienti, vështirësitë më vrisnin këtë ndjesitë. Dhe në fund të ditës, edhe në fund të gjithë kësaj eksperiencës, nuk ndodhi të ishte kështu dhe jam e lumtur për këtë. Jam e lumtur që pavarësisht këtij punimi që unë kisha me veten për mos të për të qenë kundërta, nuk ja dola të isha dot jashtë vetes. Po mirë, ti je njeriu i surprizave. Edhe në fakt surprizi ishte dalja jote në Selavi. Edhe për faktin që ti këndove dhe adole shkëlqyshëm. Surprizë ishte edhe për mua, por nuk e di se kush ma mbushi mendjen që unë dija të këndoja. Po, ti si e përjetova? Do të thonë, dhe tani ke filluar, do të thonë, ta përdorësh her pas here të kënduarit po, për çfarë? Po, në çdo gzim familjar, ja ti ditëlindja të çunit, unë hapa, unë mbylla. Seriozisht? Jo, jo. Mos ta egzagjerojm, po. Ishte eksperiencë e bukur, në fakt unë jam pak natyrë rezervuar, edhe kjo është kuptuar që nuk më ndodh të provoj gjëra të reja pa qenë unë e sigurt 100% që do t'ja dal me sukses në këtë gjëra. Është një kompleks idiot. Se di pse, ndoshta jam rritur me këtë kompleks që domosdoshmërisht duhet jem perfekt. Perfekt që të angazhohem. Kështu ndodhi edhe me biznesin, në fakt me angazhimin tim biznes së fundmi. Isha kisha shumë droje në fillim që të isha pjesë. Do të pyes për biznesin.
Dhe impakt e kënga. Po, edhe me këngën kështu ndodhi. Po, ja pra, njerëzit e televizionit janë shumë të aftë të bëjnë lavazh truri, edhe në fund të ditës ti të pranosh që të këndosh dhe të besosh që ti mund të këndosh. Po mirë, besoj more komplimenta, more komente pozitive. Po, në fakt, ishte përvojë shumë e bukur, ishte përvojë shumë e bukur, ajsa arriti deri në pikën që kjo është jona, ajo këngëtarja. E të mërshme. Se më qa ka të një vërsi këngëtare? Je shumë të mirë dhe ke... Ja më thuaj ti. Je shumë edhe intonuar. Nuk është se je në një gjë që s'duhet të këndosh. Në dhe këndon lezeqëm, bukur, këndshëm, dhe gjosh. Pa tjetër, pse vetëm ju të këndoni që keni zëtë bukur? Në me dhe të kënduarit është një gjë ka që bukur dhe njerëzit duhet të shijojnë, mira po keqë, në me dhe në këndojnë, sa duhet guxojnë, pse jo të mos guxojnë? E vërtet është. Do guxojmë? Hajde, Jona, hajde. Hajde, Jona. Do të mbështesun. Hajde, Jona. Okej. Hajde, Jona, dhe si tam, për ato komplekset idiote, që ne duhet jemi gjithmonë perfekt, e vërtet. Jona do këndoj dhe do të shijoj jo vetëm Jona dhe ne që jemi këtu në shpinë e Suarez, po dhe ata që puna ndjekin. Shpresoj. Besoj që po, qëfar do këndojmë? Falem surpriz? Okej, surpriz. Okej. Surpriz, Jona Spahiu. Faleminderit. Merita Orgesës. E shijon Jona. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme që këndon me qe. Hajde Jona. Po, me që ti zgjodhe xheloz te Elvana Gjatës. Ja, më duhet ta theksoj, ja prit. Ja të ulemi. Në tempin e xhel. Mos bëjmë sherr sot në shpikot. Kush është xhelozi nga ju të dy? Asnjëri. Për fatin ton të mirë. Në fakt sa herë më ndodhë të flasë, e marim vetëm sysh. Edhe ndodhë në një keq kuptimi vogël. Ndodhë në një keq kuptimi vogël, po ja blen ta përmëndësh që ne kemi gjetur njëri tjetrin, në drejtime shumë të rëndësishme të asaj që është një marrëdhënie mes dy njerëzish. Edhe... Ju jeni njohur në punë? Po, ne jemi njohur në punë. Gjatë periudhës që ti punojnë në digital? Po, e vërtet. Bekuar qofta i që më qojnë digital. Kush ishte i pari? A i qohë dhe hapin i pari, do me thënë. Po si frankly, normalisht, kush do t'a beson të prej me, do me thënë kjo goca, Jona e rezervuar e këshu do hithë të haptin e parë. Kisha kuptuar gjë? E kisha kuptuar pak se e shifja shpesh në punë, kur a isë duhet ishte në punë, në fakt. Edhe se dhja që bënda aty rëthërotu, para dite, pas dite, kishte emision, s'kishte emision, kishte ndeshje, s'kishte ndeshje, unë përplasesha me të garderoba, të grimi, në përshkall, ishte çuditshme, si ka mundësi, po mundodhë. Për... Pas taj, çfarë ndodhi? Në me thënë, si e shprehu Frankli, dhe me thënë, se edhe Frankli nuk e në të tregojnë do një natyrë këshu, dhe me thënë, edhe a i pak natyre rezervuar, thonë njerëzit që është. E vërtet, po Frankli ka një gjë është natyrë që pak heri ka ndodhur, mos t'i arri gjëra që do. Për drejqë. Dhe me thënë, po i vuri një qëllim. Për drejqë, po i vuri një qëllim vetes, edhe në fund të rezultoj që ky ishte një qëllim që i kishte vënë vetes, ja arrin, kështu që, ja. Këto takime tona të shpeshta, dollëm pastaj për një freskim aty për jashtë. Ti bëre të vështirën kur e kuptove që ai të pëlqente edhe mbase edhe ti e pëlqeje në të njëjtën kohë? Jo, nuk jam kështu natyrë. Nuk bëre të vështirën. Jo, as pak.
Jo, nuk e bëre të vështirën se ne për një kohë të gjatë në ambientet e punës jemi frekuentuar si miq, që do thotë unë pash shumë vlera edhe asetet ati nga ana njerëzore që më pëlqenin edhe që më bënin të kuptoja që e shijoja kohën me atë njeri për ta çuar më pas në një tjetër dimension atë lloj marrëdhënieje. Kështu që jo. Okej, u dashurove, erdhi bebi, domethënë pastaj aty në shtatzanie si por edhe martesa, cila ka qenë periudha më stresuese e gjithë këtyre gjërave që ndodhin, gjërave të bukura që ndodhin shpejt për hir të së vërtetës. E vërtet, kam përshtypjen askush sado ti thot vetes që jam i përgatitur për diçka ose jam në moshën e duhur për ta hedhur këtë hap, jam në moshën e duhur për të krijuar familje, jam në moshën e duhur për të bërë me një bebe. Asnjëherë nuk është mjaftueshëm i përgatitur kur përballet me rastin, edhe kur e përjeton si përvojë. Kështu që mendoj që në gjithë këtë periudha ndoshta më e sikletshme ka qenë ardhja në jetë Raiden, kur unë as vetë se dija ku isha, çfarë doja, çfarë bëja, dhe gjendesha përballë një bebeje që ishte një krijesë ime, por që varej nga ty. Por që varej po ashtu nga unë. Kështu që ndoshta kjo ishte periudha në të cilën unë duhet të gjeja veten, Franklin edhe kuptimin e familjes. Tani më trego pak. Okej, domethënë angazhimet si mam, ti më tregove edhe pak përpara e preke që muajt e parë ti doje të ishe gjatë gjithë kohës me të i lehtë gjithçka që mund të angazhonte në jetën publike apo profesionale dhe pastaj paf një ditë të bukur, Jona prapë surprizoj. Do me thënë, Jona u fut në biznes. Si erdi ky momenti të futurit në biznes dhe pse në këtë loj biznesi? Që, me thënë të vërtetën, nuk është në një biznes i thjesht, pa mbarësi se duhet jeti bukur. Absolutisht. Unë jam natyrë ambicioze, edhe kur isha në televizion, asnjëherë nuk kënaqesha me veten, edhe gjithmonë e vija veten përballë sfidave. Ajsa kur isha më e vogël, babi më thoshte që ti gocë bën kaq shumë gjëra njëkohësisht, asnjëherë s'ke për të bërë si duhet. Ka qenë kritiku i më i madh. Gjithnjë mendonte që po hallakatesha shumë. Edhe në fakt gjithnjë kam menduar që edhe për te i televizionit do e ridimensionoja vete në një tjetër drejtim, nuk është se ishte diçka e re kjo, por se në cilin drejtim nuk e dija. Në fakt, ideja ka qenë e Franklit, e pak të gjë si një ridimensionim të asaj që ishte iniciativa e ti fillestare, biznesi i ti, duke qenë një biznes në ndriçimi, i shkonte shumë mirë që komplementaret kishte pjesën e eventeve, edhe duke parë natyrën time, një natyrë krijuese, një natyrë që ishte gati për të gjitha festat e shoqërisë, për të gjitha organizimet që ndodhin në rrethin tonë të ngushtë, edhe diçka më gjerë se nuk më rrinin duart edhe goja që të angazhohesha, mendoj që ishte e mirë përfshirja ime në këtë drejtim. Në fakt, unë besoja tek vetja në pjesën e menaxhimit të situatave, se mendoja që televizioni ma kishte kalitur këtë absolutisht të menaxhuarit edhe të situatave të papritura. Absolutisht, marrëdhënieve me njerëzit e kështu me radhë. Dhe nuk është se isha shumë entuziaste për biznesin në të cilin do angazhohesha fillimisht, se të thash, natyrë perfeksioniste, nuk do doja që këtë fytyrën ta integroja në një gjë tjetër që ishte komplet e panjohur për mua. Absolutisht. Kështu që ka qenë shtytja e ti më e madhe, në çdo drejtim ka qenë mbështetja, nxitja edhe suporti më i madh. Është e vështirë të kënaqësh njerëzit? Është e vështirë, por në fund të ditës, kur merr atë fjalën e mirë nga ata, është një kënaqësi e pashpjegueshme, kënaqësi që nuk e kisha përjetuar më herët edhe në televizion. Me sinqeritet, kur ti merr feedback-un, mbresat e tyre, në fundin e një ditëlindjeje që mund të jetë një personi shumë të rëndësishëm për ta, siç është djali im, mund të jetë fëmia i dikujt tjetër, është me të vërtetë shpërblyese për gjithë punën tënde. Dhe në televizion produkti është i paprekshëm, domethënë të tjerët e perceptojnë, e përkthejnë si të duan, ndërkohë që në punën e eventeve ajo që ti vën është shumë e prekshme. Kështu që të shohësh produktin final edhe se si është ai realizuar dhe që e ke bërë ti me njerëzit e tu, është me vërtetë shumë e bukur. Shiko, në tregun e kompanive të eventeve, kryesisht, të paktën ato që janë kompanitë më të mëdha, janë nga figura publike. Dhe figura që e kanë shfrytzuar në një farë mënyre njohjen e tyre, popularitetin në televizion, për t'u hapur në këtë lloj tregu. Ku je ti në gjithë këtë puzzle të këtyre emrave që kanë vite që e bëjnë këtë gjë? Si është marrëdhënia me konkurrencën? E ndje konkurrencën apo ti futesh tek ajo gjëja jote dhe nuk do t'ja dish çfarë bëjnë të tjerët?
un jam ardhur nga një familje që ka qenë shumë pro liberalizimit edhe të tregut edhe të shoqërisë. Nga backgroundi im familjar jam shumë pro konkurrencës. Mendoj që askush nuk do të ishte këtu ku është nëse nuk do të kishte konkurrent në treg. Konkurenca na bën që të përmirësojmë veten, punën tonë, pa e parë në dimensionin tjetër e SPAK. Më vjen shumë mirë që janë. Un punoj shumë fort për të arritur në standardin tim në fund të ditës dhe jo për të arritur në standardet e dikujt tjetër që ka vendosur. Pastaj tregu është ai që bën diferencën. Fal Zotit jetojmë në këtë kohë që individi, klienti bën diferencën me zgjedhjen e tij edhe me mbresën që lë pas zgjedhjes. Ti merresh vetëm me kontaktet që ke me klientët edhe me organizimin e eventit, po faturat kush i çon? Un merrem me çdo gjë. Domethënë, në do ta dish, merrem me çdo gjë sa që dikush me të drejtë më tha që dita bësh këtë faturën tatimore me TVSH, po. Domethënë, un ju përgjigja se un kam studiuar financë, kështu që kjo nuk ishte një gjë e re për mua, ndonse në thelb ajo nuk është një gjë as pak e vështirë, se ata që kanë studiuar financë do thotë çana tregove faturën tatimore me TVSH. Jo, un mendova për shembull, duke qenë se ti je figurë ekrani, nuk do doje të përziheshe me këtë pjesën me fatura me lekët e tjerë. Jo, edhe të drejtë ke, po jam natyrë që dua të përfshihem, nuk më ka ndodhur asnjëherë të mos përfshihem. Me për më tepër kur kjo është një gjë e imja, është një gjë e jona dhe e familjes tonë, kështu që përfshihem në çdo detaj, se mendoj ta kuroj çdo detaj. Edhe ajo pjesa financiare në fund ka një fytyrë, edhe do të duhet të shpjegohet nga një fytyrë dhe dikush të marrë përgjegjësitë. Un jam shumë e fortë për të marrë këto përgjegjësitë, deri tani ka rezultuar kështu, kështu që të jetë kështu. Je shef e rrept, të paktën me ata me të cilët ti punon tani të në biznes, në kompani? Jo, nuk mendoj, si jam fare. Po ata që mendojnë, apo ti nuk e percepton dot nëse të thonë të vërtetën ose jo? Nuk e perceptoj dot, po nuk mendoj që, do me thënë, në raport me të gjitha marrëdhëniet që unë kam parë, se jemi ndeshur më herët me marrëdhënie pune, kështu që edhe unë kam pasur njerëz mbi kokë më herët, jo, se jam kur. Si ata që ke pasur ti shefa? Jo. Jo. Në me thënë, ti je... Unë jam shumë pro marrëdhënies njerëzore, mendoj që në fund të ditës njeriu para se të jetë një profesionist i mirë, duhet të jetë njeri i mirë. E, po në biznes komplikohen pak gjërat, gjithsesi. Si është punosh me bashkëshortin? Mirë është, mirë është, se duhet të mështë ndryshe. Se qeshët, se qeshët. Në erdi për qeshët. Mirë është, nuk është edhe ka qeshët, dakord jam me jonës. Dakord jam. Ka momente për plasje? Ka momente kërkese logarie? Po këto i lëmë për në shpinë. Okej. Do me thënë, jemi nga ata njerës që punën e qojmë në shtëpi është e pashmangshme, po shtëpi nuk e sjellim në punë. Okej. Okay. Do më ndihmosh mua me të ftuarën e radhës? Me qefin më të madh. Dua të kem bashkëpunëtore, sepse dua t'i bëj një surprizë dhe po ul pak zërin se kam shumë frikë mos më dëgjojnë, po kam përshtypjen duhet të jetë ashensor. Ta presim? Tani ne jemi mama me eksperiencë. Ti pret të bëhesh mamë, mirë se erdhe. Të falenderoj shumë me shaka, që me gjithë se mund të jetë pak të ditë që lodhesh pak më shpejt, në me thënë ti do të qëndrosh me në mbrëmjen e sotme. Është knajsi shumë e madhe. Jona, do t'i japësh në një këshil, Bruna pret të bëhet mami një goce. Asa e bukët duket, e kam djekë pak më e freskët si mama. Po. Edhe të dyja, do me thënë, me YouTube-in, vazhdoni, televizionin e njifni, qëfar duhet të ketë parasysh Bruna? Bruna duhet të ketë parasysh se si të ndroj napat në shpejtësin e erës. Me ishë napë, vendos napë, këtë duhet mësoj të bëj mirë Bruna, se ndryshe i ku. Por duhet të stresohet Bruna? Nuk duhet të stresohet për, ku dion, për një puqër që mund të dalë në... Për të qarat, Orgesa. Për të qarat? Pa. Në fillime të pak në janë normali, mi mbrëma, Bruna, mashallah. Mashallah, Bruna, jesh këllqyër, dhe me thënë, jesh këllqyër dhe besoj që do t'jesh këshu deri në fund. Ta përcjellim Jonën, të qëndrojmë pak bashk, po se Jona ka angazhimet të tjera, Rajden jesh i rritur, po jo dhe aq i rritur sa të bëj pa mamin e vetë, kështu që unë e falenderoj shumë. Ishte shumë në që ishte me ne, do t'na këndoni diçka, ndërkoj që unë ratohem me Brunën? Pa tjetër. Okej.